do të fillojmë, ka një mesazh për ty, me një rast shumë simpatik. Ai ka insistuar pa fund që të jetë sot në studio dhe ne nuk ja prishnim dot. Zonja dhe zotri, Kudreci. Përshëndetje Adit. Mirë se vjen. Përshëndetje publiku. Mirë se vjen, mirë se vjen. Urdhro Ulu. Po si e? Mirë, mirë. U lodhe në i qikë? Pak. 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 Êshtë kënajësia arron lodhjen kur vjen këtu. Nga erdhe, nga cili qytet? Unë vjen nga qyteti Sarandës. Po, nga që mban gjithë verën kapelen e mban edhe tani në dimër? Ardit, mua do më falni se unë nuk rridot pa kapele. Pse? Vetëm në gjumë. Jam mësuar edhe më duket si kur mund jem pak këmish ose... Ose, okej. Okay. Edhe kam këshu... Jo për mëngesë respekti. Jo, s'ka problem. Po. Sa vite ka që mban kapele? Dikut e 20 vjetë. Që nuk e heqë? Jo, jo, jo. Vetëm kur flë? Po, pa tjetër kur flë. Kur flë. Kur shkrim gocat e publikut, se goca i trasu gocave të pjatë publikut. Pa tjetër goca janë. Ardit, unë quhem Kudre Tekmezi. Pa. Kam ardhur këtu për të ndarë, për të treguar një histori të jetës time, me si jam njohur, i bëj një surprizë bashkëshortes time. Unë kam qenë ushtar në 88-ën, kam qenë ushtar në Sarandë. Kam qenë viti i dytë. Bashkëshortja ime që quhet Silvana, kishte një qenj. Nuk e di se si i thon këta. Qenj i themi dhe ne. Po. Edhe delte kulloste, ishte në shkollë dhe kulloste, po reparti ushtarak ishte diku aty afër. I dal para, si e thuat i atë dashurim e shikim të parë. Ose themun e thot gjithë bota. Nëjse. Po. Pas një jave më pranon. Sa vjeç ishte Silvana? Ishte diku te 17 vjeçë. E vogël, fare. E vogël. Po ti sa vjeç? Unë isha 23. Fix, diferenca e dur. Pas një jave më thot, drejtohu në shtëpi. Po çfarë i thoje ti? Çfarë i thoje asaj si? Po unë i propozova. Si, po si i propozova? Unë i propozova, i thash që të dua. Më pëlqen qingjyt. Më pëlqen. Apo jo. Po. Më pëlqen qingjyt. I propozova, i thash të dua. Gjithmonë si një gocë që thotë që po jo, ju ti je ushtar, s'kam besim, hajde në shtëpi. Po ti kuaj një jetë? Po unë kisha koqë e ndiqja. Ah. Po, largë e largë. Ndije rreth saj dhe familjen dhe gjitha, i kishe marrë këto informata? Po, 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 e dija, i kisha shumë afër. Pasi bjem dakord, më thot drejtohu në familjen, sepse unë s'kam besim të ty. Drejtohu me familje, kam një vjerë shumë të mrekullueshëm edhe vjerën, është edhe qikë si tip shakagjua i vjerim. Më thot, na jam mordjal, i them jam në Vlora. Po ti që në fillim the, po erdha, apo kishë në një mëdyshje? Jo, unë usurullata në qikë si e ka zdo mashkull. Jo do vi sot, jo do vi nesër, po nuk veja se kisha kokën, na kjethin kokën zero atëre dhe nuk e kisha më vinte si për turpë. Sa më rritë pak floku, pasaj vajtat. Po. Filoj vjeri të të pjesë. Filoj vjeri në pjesëte. Kë ke në shpi, i thamë, nuk kam nënën, më kalon, kam babani, thash edhe motra. Më thotor djallë, unë duat kapem në rënjë të të jona degat. Po, i dhëmë. Ma le, më japin le, vetëm lorë. I them babajt, unë dashuroj një vajzë, i them, në qytetën e Sarandës. Atje ku janë. Mirë, më thotë, më e do. E more babajnë me vete? Babajnë me vete edhe në Sarandë. Na pritën si mbrekulli. E më mirë, e lamë që do vinin këta më poshtë. S'kalon një 2 muaj, 3 muaj këshu. E marë, e rëmbej. Me përqimin e saj, sigurisht. Pa tjetër me përqimin e saj. E qove në shpi? E marë e qoj në shpi. Këta nuk dinin gjë. Vjera, vjera, se i lanë gjumë. Po pse rëmbeve ti? Kështë pritur sa të zgjoheshi dhe? Jo, jo, e mora këshunë. Bile kam mi për në një saurel të asaj kohë.
tje fundi ushtris, u prish... Kush? Shteti atërej. Ah, ta shpo su prish fejese? Jo, u prish shteti zvete ushtarun. Zvete ushtarun, se më pëkjo nusja mu. Normal? Rrit pakon vlorën e marë nusën i kinë Saram. Na vlora. Ndaj dhe ju jetoni në Saram, sot? Po, po. Keni fëmi? Mu kam tre fëmi. Se ajo sa ka? Të përbashkët. Po, pra, mos të unë, ne kemi tre fëmi. Kemi bërë tre fëmi. Kam sjell vajzën e parë në jetë, sola vajzën e dytë, të dyja i kam të martuara. Jam gjysh dyer. Jore. Jam edhe dyer gjysh. Po nuk dukesh, ndoshta nga kapelja. Po mase, nuk e di. Edhe unë, pas akoja marrë një makinë. Edhe filloj, bëj kurs, filloj me atë makinën, ne i posa gjerë këshu, të këtu. Qëfar natyra shjeni ju? Unë bëj shumë shaka me dhe. Ajo i jo? Ajo i jo. Po bëndë si që të kujtua? Në bëndë së marrë një zonjë. Një grua të nderuar të respektuar. Gjeton. Më thot, kur vetë në shpi, që ke atë, që kishë atë të ti nga mua? Dhe shumë një posa gjerë. Se punon taksitin dhe mu. Taksit së punon i zashu, për e mora na, këtu e lashtë Saram. Mos të të shohë më të marrë gran makinë. Dëllë më i se. Se va bëra, si mora lekë. Nuk e mora lekë. Mi, mos të të shohë më të marrësh. Dakor, zdoti, zdoti, dakor. Po unë i bëj shumë surpriza asaj ardhit. Nuk e di, mase, nuk e di si do më gjykoj publiku, po unë qa ka kjo tokë, unë ja blej asaj. Ti do pa fundë, Silvanën? Unë e dua shumë ardhit. Êshtë e vërtet, ajo, nuk e di, është e vërtet që ke bërë dhe një tatuaj? Unë kam bërë një tatuaj, dhe në të rartë burra që bëjnë grua në tatuaj. Ku e ke? Unë e kam këtu në... Ku? E kam diku këtu në... Se kam edhe gjaketën. E në s'ka gjë? Jo, jo, do të hajtë, se unë që kam hartë këtu. Kur bëra tortuajin ardhit, ajo nuk i kisha themë. Më thotë, ore burë, që një ti kje bje me gjithë, kisha një bluzë. Po. Se kjo gjaketa së shejmë ardhit. Po pra. Më thotë, që një ti fle me këtë bluzë, ke një dy ditë fle me bluzë. Po. Mos të dukë është, se mbaroj e brënda ditë, se i zotëria. Okej. I them, si jam qik, nuk jam mirë, i them. Nuk jam mirë, i them. Po sot si e mirë, ti më thënë mua ti, qo që kemë, thëmë, s'ka ma zhjithë, shumë. Se si të thashë, vajzat i kam martuar, kam një djali në shpi, ma shikon djali, tatuajin. I thot kësaj, e merë në telefoni, i thot, i shiko burrin, i thot, se qatë ka bërë në kraj, i thot. Vjen nga puna, se punon atje, si thashte lokal demi, rrinë dhe më shikonte, më thotë, ore, ti e i marrë, më thamë, si e bërë, më? I e bëra, i thashtë, që dhe kur të vdes, ti i ki ngopu nga kjo dy nja, edhe me tortuajin në kraj, thashtë. E po mirë, më tha mua do shijet, se se kish i den. Do shikosh tani gjithë zonjat e publikut sonde, do t'i kërkojnë tatuash burrit, sa t'i ki në shpi. Në qovë se o duon burrat dhe t'u bëjnë ajnë tatuash. Opa. Po. Unë e gasmoj, er pasere gasmoj në telefonë ardit me numër të mëshep. Jore. Po gjithmonë në mënyrë për shaka, jo për... Qërë, qërë, për qërë i bënë? Po ndërroj zërin, i flasë, i them të dua, më thot kush jetë ti, më mbyllë telefonin, mos i bje më këti numri. Po si ndryshon zërin? Po masin 100% nuk e bëj, njerë më kuptoj. Mirë, mirë, më thamë, do të rëgullë kërë dhe një shpita. E, po mirë, herë dhe një shpita, o da, do në qafun.
Hajtë se e zbus shpejt. Si natyrë është qike egrë, po unë e zbus shpejt. Kam tipi që e zbus shpejt. Unë e kam produktuar ditë që mos të mërzitet me mua, se unë bëjë dhe në qikë shakrat të prura, edhe mos të mërzitet me mua. Ne sot kemi vendosur që me qënë se ti bërën shakat, ta qojmë këtë shakat deri në fund. Po, pa tjetër, unë pa të kam marrë këtu. Ashtu. Dhe ne kemi, do të ftoj këtu në studio, Dashin, grimjerin tonë, piktorin tonë, si që themi ne, a ishë mjeshtri i cili ty tani do të të transformoj. Në rëgjë. Ja ku vjen, Dashi, do të të transformoj dhe ti të mundohesh të ndryshosh zërin dhe të shpresojmë që Silvana nuk do të të kuptoj. Inshallah. Je gati? Inshallah, se këto si janë robat e mija, u kam tira roba i kam gjëna. Këto si roba që kam veshur me zimërin. Po, po, pra, që mos të të njoj gruaja, pra ndaj dhe të ndruan stafi të Dielës Shqiptare, që të mos të daloj gruaja, vetëm nga zëri kujdes, po mundet të ndryshosh sa më shumë. Po, do mundohem, do mundohem që mos... Unë do doja të t'i bëja një falënderim Dashit, grimeri tonë, sepse ka kaq vite në televizionin Klan që nuk u lodh një herë se jemi mirë, se nuk jemi mirë, se jemi të sëmurë, se jemi në formë apo jo, ai gjithmonë di që t'na japi atë prekjen magjike duke na ndryshuar. Dhe në çdo moment me fjalën e mirë duke na qëndruar pranë. Mirë, tani, unë shoh që jemi duke vendosur parukën e kudretit, ja. Dhe do të të transformojmë. Faleminderit. Çfarë do t'i thuash nuses? Po, unë do t'i them nuses që unë jam një person që të dua shumë, të kam parë. Si të kam parë? Po të kam vëzhguar ku punon. A, pse t'i eruan edhe aty ku punon? Po jo më pa, t'i e kalojmë. Atje kalojmë. Por e gjilos ti se nuk të pyeta? Jo, jo. Po Silvana? E bët pak gjilos, për mua bët pak. Ashtu, a? Bët pak. Me të drejt apo pa të drejt? Tani, çdo grua bët gjilos për burrin. Dhe çdo burr bët gjilos për gruan. Ti vazhdon të marrësh pasagjere në makinën tënde? Po ndo njërë dhe marë. Okej, mirë. Ate, ne do ndjekim së bashku momentin kër i kemi quar Silvanës mesajën. Leta shojnë. Këtu ndodhemi në qytetin e Sarandës, një vënd i cili të lem bresa dhe kujtime shumë të bukura. Kështu shpresojmë të apërjetoj dhe zonja Silvana ftesën tonë për të ardhur në program. Ajo punon si guzhinjere në një restorant këtu pranë, kështu që le të shkojmë me njerë të atakojmë. Për shëndetje. Si jeni, mirë. Unë jam Regina, po? Ju kërkoj ngjesi fillim për shqetësimi. Nuk ka asnjë problem. Jam nga televizioni Klan dhe kam ardhur këtu për një kolegen tuaj, zonja Silvana. Patjetër, po e therrasim tani të dalim. Do ishte shumë. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Ajo se prisë të ardhit. Kërkoj ngjesi për shqetësimi. Kanë gjelën befasuar. Më lejoni të prezantojmë, unë jam Regina, vi nga Diela Shqiptare nga televizioni Klan. Dhe kam ardhur t'ju them që në telefonin tuaj ka një mesazh. Me që telefoni?
Ndër reagimet më të bukura që kam parë kur kam marrë mesazhin. Dhe tani unë do pyes Reginën nëse ka ardhur Silvana apo jo. Ndërkohë që unë do flas me Silvanën duke shpresuar që të mos na jetë kthyer pas se ti deri këtu e ke sjell, pastaj shpresojmë që vendimin final ta ketë marrë pozitiv. Atëherë Dashi do të mbaroj ty dhe unë do ta mbaj me muhabet derisa të shoh që ti je gati. Dakord? Dakord. Atëherë, Regina, nuk kemi ndonjë surprizë apo jo? Ka ardhur zonja Silvana? Po Ardit, edhe pse rruga ishte shumë e gjatë, ajo nuk hezitoi të vinte. Zonja Silvana ndodhet këtu. Ej, e dashur. Përshëndetje Ardit. Si je? Mirë ju. Mirë, shumë mirë. Ju mirë? Mirë. Urdhëro, urdhëro. Faleminderit. Faleminderit shumë. A, u lodhen do pak nga rruga, apo ja? Po pak. E gjitha jo rrugë. Unë di që ti punon tek... Po. Tek Demi. Kam ardhur në aty? Kam 2 vjetë që kam filluar, tani kam filluar. Atëre, unë kam ardhur para 3 vitesh, kam qënë dhe kam ngrënë shumë mirë. Ti e kuzhinjere aty, po? Ndim se atje me shoqet. Ndim se me shoqet. Po. Gjithmonë modestia e zonjave. Po, tezgarët. Tezgarët, tezgarët. Po, që na i kujton këto gjëra, se është dhe vakë dreke të atë. Që na i kujton këto gjëra? Lëndet. Ti e ndjek programin tonë, apo ja? Po, pa tjetër. Dhe kush të ka përur sot këtu? Nuk e di. Fare, fare, fare. Fare, s'kam lënë njës pa marrë telefon edhe nuk e di. Në rinin tënde, ku e ke kaluar rinin? Qarë? Nuk kam jo. Jo, jo. Unë jam e sigurt që nuk... A? Jo, jo, jo. Je sigurt? Shumë. Ke në një peng të jetës? Ndo një shoqe, ndo një shok? Nuk e di. A? Nuk e di, jo. Jam menduar shumë, por nuk e di. Ndo një shok i vjetër? Ba, jo, jo. Po pse jo? Jo, jo, jo. Në një pishmanlik të rinis të ndë, s'ka? Po tani. Po tani? Nuk më shkon më ndja në asë një gjë. Atere, është mashkull. Ai që ka ardhur sot. Nuk e di. Ti do të shosh me shumë vëmëndje dhe do më thuash, qëfar të kujton ky njeri? Ta shikoj, nuk e di. I a shikoj. Ai nuk do flasi, deri sa ti themun. Nuk e di kush është, nuk e njoh. Je e sigurt? Po. Ktheu shumë vite më përpara. Mos më ka bënë një lloj burri këtu dhe unë nuk e di, nuk e di, nuk e di. Pse? Nuk e njoh. Ti këtë nuk e njeh? Jo. Je e sigurt? Po, po. Po pse thua mos më ka bërë një lloj burri? Nuk e di. Shikoj pak me vëmendje. Mirë, mirë, mirë. Nuk e njoh fare. Shumë vite më përpara. Ha? Nuk e njoh fare. Ai ka kujtime shumë të bukura. Do ta dëgjosh çfarë mesazhi ka? Apo mos flasi fare? Po kur se njoh çfarë do të ta dëgjoj unë atë? Po dëgjoj një herë. Mos ka ndonjë gjë të rëndësishme të jetës së ti. A i thot që është gjëja më e rëndësishme në jetë për mua. Nuk e di Ardit. Tani ka ardhur deri këtu, a i ziu ka ardhur deri këtu. Ta lëmë të flasë. Le të flasë. Le të flasë. Urdhëro. Mirë dita, zonjë. Po. Si ke kënë? Unë jam Frani nga Lesha. Ka mundësi ta ndërpresësh, nuk e njoh fare këtë person. Po ja të flasi.
Po, po Fran, urdhro. Ardit tonë e di që kjo është grua martume. Po, është martuar, ka fëmi. Unë e dua shumë. Perën di o Zotë. E kam marrë në telefon me numër në shep, po se kam vezdis. Ma kam bëllë telefonin. Zdua me i prish familjen. Por... Ardi të lutem nuk... Ja ta dëgjojmë deri në fund. Mos ki me rang. Se nuk është agresiv. Por... E kam sjellë këtu... E bëj publike këtë që unë e respektoj e dua shumë. I kam vajtur dhe të puna. Ju e dini që zonja ka bashkëshort, apo jam? E di që është e martume. Po sa vite ke që ke këtë ndjenjë për zonjën Silvana? Unë kam goxha vite. E ndjek kur bëhet edhe një fest në... Shatin Karaj, të Finiqit, por më ka qëndruar lartë. O, Zotë i madhë. Ka mu si të mbyllësh, nuk e një fare këtë person. Atëre, dëgjoj me zërin e ti të vërtet, ndoshta i një zërin. Kishë buri imi këni 100%. 100%. Dëgjoj pak zërin. Silvana, ngrije kokën lartë, unë kam prurë që këtu. Unë e di që ti mërzitesh na njerë shpesher me mua, po të kam prur këtu të të them që ti mos u mërzit me mua, se ti nuk e ke idenë se sa shumë të dua unë. Ardit, me zi e kam bindur kjerdi në Tiranë. E bërë për të qarë, Silvano. Shka janë lotë gëzimi ato. Se shpëtoj nga Fran i Lezhës. Silvana, unë e kisha dëshirë ndajtë prura këtu. Të kam prur që andeja. Dhe të bëj firje. Që dhe kur flasë në një rrumë, ti kaloj me sportivitet, mos i merë gjerat ashtu si që i merë ti, hiqë emocionet, se kjo është dere madhe këtu vindë gjithë. Shijoj e këtë surprizë. Shijoj e se do da kesh kujtim për gjithë jetën. Tani, ti e mësuar që ta përqafosh burin tënd original. Tani përqafoj njerë këshu ndryshe si që është. Hajde! Eja kundre deja! Komunale! Komunale! A të agronë laka i bëndi gjitha këto gjera. Që shkë këtë gjera? Së ndetë e publikë. Që shkëtë? Në fëllë bërë. Komi utë. Hëmi, Silvana, si të duket? Nuk edhe që e pjeta dhe nuk më tregoj, nuk më tregoj. Ja kam bajtu surprizë artit. Po tani, këshu si të duket? Jo, nuk. Nuk. Nuk në gjam pare. Nuk në gjam pare si burri. Eja. E më rratite. Tani, pse po i qëndronë ka shlarë ku dretit? Apo nuk të duket si burit? Po, se më ka gënjë shumë. Aaaa. Më gënjë shumë. Ashtu, a? Po, po.
Tani është më i bukur kështu apo origjinal? Jo, jo, kështu jo. Jo kështu jo. Nuk më do kështu. Kështu jo, kështu jo. Unë ardhë kështu do rri tani. Jo, jo, kështu ba, ba, ba. Kështu jo. Atëherë, ne jemi këtu, 068-22-00-004, jemi këtu për gjithë shka, për gëzime, për të bërë shakara, për të bërë surpriza, në shkruani, në Facebook, Edila Shqiptare, në Facebook, në media, gjithashtu adres në e-mailit, dhe ne gjithmonë juftojmë që në këtë familjen tonë të bugur, të javim gëzim dhe momente kaq të bugura si ky këtu sot. Faleminderit Edila Shqiptare. Faleminderit. Kisha një dëshirë realizova. Po. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tani ta kthejmë në gjendjen e mëparshme apo do ta marrësh kështu? Po, jo, ashtu se marr. Po, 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 nuk e marr. Do ta lëshim. Okej. Më përshëndet shumë stafin e hotelit ku punon dhe thuaj që sapo të vi në Sarandë, do të jem aty patjetër. Keni një super staf vërtet. Do vini me gjithë. Zonja keni një super burr mbi të gjitha. Rok, faleminderit. Faleminderit. Shikoj çfarë dashurie që ka. Po, po. Po, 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 po. Mirë. Ka po më gënjë. Ë? Më gënjë. Jan gënjeshtra të bukura. Po, patjetër. Dhe këto pranohen apo jo? Pranohen, pranohen. Vetëm nga këto. Pranohen. Mirë. Ti të tjera gënjeshtra nuk ke? Jo. Jo, jo, jo s'ka. Jo, vetëm ke Mercedesi. Vetëm të ke Mercedesi. Jo, jo, jo. Jo, jo. S'ka. S'ka, vetëm atë komshien atëherë. Asnjë. Mirë, përveç mua asnjë. Përveç mua asnjë. Në rregull, këtu e mbyll. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirupafshim dashur. Faleminderit. Faleminderit.